Çështja e përmendoreve, e lapidareve te varrezat, po munohna me tregu pak e shumë se prej kah ka ardhë për me marrë vesh ti vet a ban a s'ban. A të kujtohet Kosova para luftës, a e man men naj trohë? Ma ban hallall që po të tham kështu, para luftës në Kosovë u kon spomeniki i Titës ke mujt me gjetë, me kah s'pi tham spomenik? Por me të kallzu mirë prej kahit vjen. Ke mujt me gjetë spomenikin e Bores edhe të Ramizit. Edhe në katun tonin, në kufi me Serbinë, e kena pas një spomenik, i thojshmi spomenik i Saves. Qikaq ka pas spomenika une që i maj men para luftës. Qita spomenika ke mujt me gjetë para luftës, përmendore, për këta t'ritë. S'ke mujt me gjetë ma shumë. Tash baba ton, nana tona, vllaznit ton kanë ba spomenika, krejt, krejt i kena ba. Prej ka e në kjo vllam? E ran, apo doket e ran kështu që po të foli, po, po e ran o musliman. E ran se nuk e din ti çka kom hjek une. Tash për me marrë vesh pse po të foli qështu, po të kallzoj pse. Kur e kena ndreq përmendoren e vllaut tem që u vra në luftë, e ka ndreq shoqëria e tina, UÇK-ja, rrjetet e UÇK-s jon ardh e kanë ndreq. Nana jem, dy motrat mia kanë flejt në korridor mes katër dyrve, e korridori jo që u kanë i ndrequn, qement edhe një asi tepije e hollë përmi, edhe do sinxhera. Qaty ka flejt nana jem e na i kena shti në përmendore 10-15.000 euro. A pe merr vesh tash ti pse po të foli kështu? Në po po thojmë për shkak se më ka pla zemra. Tash kur isha në pushim, veta te ata që i ndreqin, këto gurë të vorreve, deri në 6.000 ka ana jona nena, ka ana ku unë jetoj, deri në 6.000 po njofshin që kanë pagu mas shumti ka ana jonë, sa ju kujtu qatina shitësit. E paramendue 6.000 euro me i shti në varr, nuk e di ku është çmenduria, tjetër kon. A ti ki ven ku dush me qu. Ki ven ku të ki qef me qu. Ki ven me qu ku dush qaj i shkon sadaka. Mille një pem i shkon sadaka. Ndreqe një uj i shkon sadaka. Banja jo tridimenzional, dhetëdimensional banja te vorret o vllau jem nuk ka me të shku as në sevap. Ma qartë s'di qysh me të thanë. Përkundrazi, ke bo haram, Wallahu alem, ja ke ranu edhe atina Te Allahu ka me dhënë llogari që ai pse s'i ka kallzu evladit vet që s'ban kështu. Pse s'i ka kallzu evladit vet që s'ban kështu. Njani prej muslimanëve u shku te një varri një hoxhës që unë kam shumë respekt për atë hoxhën, edhe ma ka çu fotografinë e vorrit tina me spomenik, edhe kam bindje që me pa kanë ai gjallë qështu ju kish thanë, ja kem ndreq spomenikin. Nuk e di ka, nuk e di ka në erdhën këto, Allah. Tashti Tashti unë ju dokna juve i trenë që ju foli kështu. Unë jam ai që nuk jam në rregull që foli tashti kështu në këtë kohë. Jo, thanë. Unë kurgja s'kum ndryshu. Unë jam një prej qatyne shqiptarëve që e kena pas qit traditë, qit kulturë, qit, qit adet me qit krye. Mos më akuzo mue. Ti ke ndryshu, jo unë. E atyne që pretendojnë që ja u argumentojmë armikit tonë me vorre që na jem këtu babaden, atyne ja u argumenton me vorre, e jo me çimentat vorreve, e jo me tridimenzionale të vorret. Ku kush s'po të nalë me qitë një guri te vorri, një guri t'ranë, qysh e ka bo Rasulullah, alejhi selam, e ka marrë një guri t'ranë, e ka qitë te kryt e vorrit, ka thonë e njoh vorrin e vllaut tem me këta. Musliman u kanë ai, nuk u kanë vlla taman i Rasulit, alejhi selam. Mirëpo qështu është shpreh Rasuli alejhi selam për me kuptu njerëzit më mirë. Ama tridimenzionale, a me tut, me tut, ti shkon asaj të doke që po këshyrë, po të këshyrë. Ka kanë mësun këto, a kanë erdhën këto, Allah na rujt e na nimoftë gjithmonë. Mua njerë po tham, ma bën hallall. Ama ma mirë me ta thonë qështu se sa ti me ia ranu nanës tane, e babës tane, e vllaut tanë, edhe vetes. Cilën pe don? Cila doket ma e mirë? E për fund po tham, luta Allahun azza wa jall që në qoftë se është hak kjo që po tham, me na dhon Allahu azza wa jall sukses, me kanë hala ma i koqit në këta. E në qoftë se për një me kum gabu, luta Allahun azza wa jall me m'udhzu Allahu azza wa jall mua edhe ty. Unë ti tham amin duas tane. Bane kështu duan. Thuaj Allahumme kë në qoftë që e ka hak për një me nimoj. Në qoftë që nuk është mirë, udhzoe. Nëse thu kështu, unë po tham amin. Edhe në njëjtën kohë pe baj duan për ty. Allahumme në qoftë se krejt e kanë mirë këta që p'i ndreqin. Udhzona neve në ta. Të bajmë edhe na kështu. Allahume në qoftë se përnime kam gabu, fali, o Zot, Allahu Azze ve Xhel na drejtoftë e na nimoftë gjithmonë.